Ashtu siç dhe ishte parashikuar, Këshilli Bashkiak në Durrës ka miratuar sot buxhetin e bashkisë për vitin 2022, si dhe projekt buxhetin afatmesëm të bashkisë për vitet 2022-2024. Mbledhja u zhvillua në sallën e Qendrës Kulturore Aleksandër Mojsiu. Pa ndonjë surprizë dhe me aprovimin e votave të gjithë këshilltarëve, në mungesë të zërit opozitar, këshilltarët votuan sot buxhetin për vitin e ardhshëm. Kryetarja e emëruar e bashkisë Durrësit e Mirjana Sako prezantoi në fjalën e saj buxhetin e vitit 2022, investimet që pritet të realizohen dhe tarifat. Sako u shpreh se këtë vit prioritet do të ketë infrastruktura, fokusuar tek investimet për të shmangur përmbytjet. Prioritet në bashkinë e Durrësit janë përmbytjet dhe trajtimi i tyre me zgjidhje konkrete teknike, përveç fondeve që ne kemi marrë nga Ministria e Shtetit për ndërtimin. Për abilitimin e hidrovorit të ri, kemi marrë në konsiderat që me realizimin e buxhetit të fusin fond për pastrimin e kanaleve të ura të bardha në zonën e plazhit, si dhe ndërtimin e rrjetit KUB-KUZ, si dhe sistemimin e rrjetit të kanalizimit të urave të bardha në rrugën Taulantja, pra në zonën A, pra në Pishinës, ku në qytetin ton ka më shumë përmbytje. Një rëndësi të veçantë kemi dhënë ndriçimit të akseve kryesore të rrugëve kryesore në qytet, po jo vetëm qytet, po ashtu në zonën e plazhit dhe në zonën e Shkozetit, ku në këtë buxhet kemi parashikuar investimin në 16 rrugë, 16 akse kryesore, të cilat këto janë të detajuara në paketën e investimeve, me një fond total për 101 milion lekësh të reja, ku do të parashikojmë ndrimin e komplet infrastrukturës rrugore nga ajo e ekzistuese në rivendosje me sistem ndriçimi LED. Kemi marrë masa që të vendosim në akset kryesore për të ndihmuar edhe ndërmarrjet tona të bardhësisë, policinë e shtetit, po edhe zhvillimin e rritjen e numrit popullsisë gjatë sezonit turistik, vendosjen e kamerave të sigurisë në qytet. Pika të rëndësishme të rendit të ditës ishin gjithashtu dhe bimiratimin e kalendarit të pregatitjes së programit buxhetor afatmesëm për vitet 2023-2025 dhe buxhetet vjetore, për sistemin e taksave dhe tarifave vendore në qytetin e Durrësit për vitin 2022, për miratimin e planit social 2022-2024 të bashkisë Durrës.